që jashtë për kota maksimale, a keni marrë masat për më tesh? Aktualisht, lumi është në shtratin e vetë. Natyrisht që ne së bashku Bashkia Divjakës, së bashku me bordin rajonal, kanë marrë gjitha masat për ka përcyrë këtë situatë kaq të vështirë që pritet në orët në vazhdim. Fati shumë i mirë i jonë është që Qeveria Shqiptare ka bërë një investim shumë të rëndësishëm në ngritjen e argjenaturës mbi 1.5 metrë në gjithë gjatësinë e saj. Edhe unë jam i bindur që problemet nuk do të jenë të mëdha, do jenë problemet të cilët do të kapërcehen me sukses. Në bazë të informacionit që kemi marrë nga bazeni i Elbasanit, pritet ngritja dhe një sasi më e madhe e prurjeve të ujit, dhe mendohet që lumi të dalë nga shtrati vetë, por jo të kryoj probleme në lidhje me banesat që kanë shumë rëndësi në këtë kohë, kaq të rëndësishme. Mendoj që jemi të gjithë jemi nga dishmëri, shtabi i bashkisë është nga dishmëri, së bashku me bordin rajonal, me policinë e rendit, të gjithë jemi të organizuar për të qëndruar në gatishmëri për të mbikëqyrur të gjithë argjenaturën e lumit shkumbin. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit.